Ne nuk tërhiqemi për të quar para drejtësisë pronarin faktik të inceneratorit të Tiranës. Kjo është deklarata që dëgohet gjithnjë e më tepër nga ai që prezantoi publikisht fakte që implikojnë kreun e Bashkisë Tiranë me atë që nga opozita cilësohet si afera më e madhe e momentit e kësaj majorance. A ka bërë këtë vazhdimisht që prej momentit që garoi përballë Rion Veliet për bashkinë e kryeqytetit? Sot me një tjetër përballje, një tjetër mbështetje. Protesta 5D quhet, me në fokus të njëjtin person, por Velia i tha dje se do të ketë një qasje tjetër dhe ditët në vijim do të çojë vetë dosjet me informacione për të gjitha çështjet. Çfarë ndodh konkretisht? Belind Këlliçin, ish deputetin e Partisë Demokratike, ish kandidatin për kryetar të Bashkisë së Tiranës, e kemi në studio. Faleminderit që jeni me ne. Faleminderit për ftesën. Shumë i angazhuar kohët e fundit në sajt të protestës. Po. Çfarë keni arritur deri tani, zot Këlliç? Kemi arritur që kryetari i Bashkisë Tiranës të thotë se gënjeshtra e mësuar për ditë ta dëgjojmë, po brocëkulla nga ato që ka thënë ditën e djeshme që ky pas ka qasje proaktive dhe do shkojë këtu, do paraqitet në SPAK vetë këtë javë, kur ndërkohë e vërteta është krejt ndryshe. Si është? E din të gjithë qarqet mediatike, qarqet politike, e din të gjithë ndërkombëtarët, me që i ka mëra këtë ndërkombëtarët dhe ata që reagojnë kur thyhet në një xham ke bashkia, po që nuk shohin dhjetra dhe qindra milionat e eurove që ka vjedhur Erion Veliaj me bandën e tij 5D deri tani, por realiteti është tjetër. Para 3 javësh Erion Veliaj ka marrë thirrjen e parë nga SPAK-u për të paraqitur dhe ka kamufluar me heqjen e tëmthit, për të cilin publikisht i ka mëruar shëndet plot, nuk ka lidhje fare shëndeti me këtë çështje. Se në rast parimi njerëz. Patjetër, pa diskutim. Javën më pas ka marrë një fletirje dytë dhe në fakt e ka kamufluar me faktin që ka qelluar ditë bajrami. Dhe sigurisht e tillë ka qenë situata, nuk është paraqitur. Po SPAK nuk e dinte që ishte ditë bajrami. Gjatë kur kanë bërë thirrjen nuk e di si kanë bërë për llogaritë. Si i ka qelluar në ditë bajrami. Gjatë kësaj jave nuk ka qenë asnjë ditë në Shqipëri. Ka shpikur vizita, ka qenë turist, herë në Greqi, herë në Gjermani, dhe ka shkuar për biznesin e tij, për inceneratorin e Tiranës në Holland. Unë e kam paralajmëruar në protestën e kaluar, në fakt ditën e premte kam thënë që në datë 25 prill, që i binte këtë të enjte, pronari faktik i inceneratorit do të jetë në takime në Holland, për shkak se skema i ka ngecur, kompania MM e inceneratorit të Tiranës është e regjistruar në Holland dhe ka takime me disa personazhe që do duan të marrin përsipër financimin e skemës korruptive të inceneratorit. Ju keni prova për këto takime që keni paralajmëruar? Unë kam paralajmëruar 6 ditë më përpara se Erion Velia shkonte në Holland, që zotëria do të jetë në Holland, do të jetë me këtë agent, pavarësisht kamuflimit, sikur shkonte në një panajir në Rotterdam, se s'ka lënë panajir pa ndjekur këtë kohë, pikërisht që të mos jetë fizikisht në Shqipëri. Po mos ndoshta duhet të investoheshit gjithashtu edhe për të pasur minimum një prof. Kur i di un këto, un kam dorëzuar deri tani për inceneratorin e Tiranës mbi 1200 faqe dokumenta në SPAK. Çdo deklaratë publike që kam bërë, nuk jam mjaftuar me deklaratat. Kam firmosur me firmën pra, time. Pra i keni prova dhe ja keni dërguar SPAK-ut të gjitha gjërat që thonë. Çfarë disponoj, çfarë them publikisht, e kam depozituar dhe e çoj në SPAK zyrtarisht. Pra që të mos themi që opozita bën deklarata publike, bën deklarata boshe dhe mjaftohet vetëm me deklarata. Jo, është qasje tjetër kjo. Qasja është e jona. Është person tjetër në fakt, nuk është qasje tjetër. Qasja jon. Qasja jon është proaktive, jo qasja Veliet. Velia është detyruar të shkojë në SPAK këtë javë. Dhe çfarë ndodhi? Ditën e djeshme në një nga televizionet që paguhet me paratë inceneratorit Tiranës dhe që ka grabitur, ka vjedhur truall publik të destinuar për të bërë një shkollë, një gimnaz dhe e ka kthyer në televizion privat për t'i shërbyer propagandës. Këto gjithashtu i keni çuar me prova në SPAK, sepse nuk dua që të përdoret kjo deklaratë nesër kundër jush për mënyrën. Për çështjen e fjalë ka kallëzim në SPAK nga sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, zoti Flamur Noka, për pronarin e Report TV-s Carlo Bolino, i cili e financon televizionin e tij dhe me para publike përmes tenderave që merr nga AKSH. Pra gjitha këto janë të depozituara në SPAK që flasim dhe janë hetime duke u kryer, sot që ne flasim. Ditën e djeshme në një monolog të gjatë, ku projekti psiqik nuk la asgjë pa përmendur, Velia i del dhe thotë që do të ketë një qasje proaktive për shkak se ky i ka dhuruar godinën prokurorëve të SPAK-ut që të kryejnë detyrën e tyre më mirë. Në fakt ja ka dhuruar me firmën e Redi Mollës, të cilin po e kalbi në burg vet, dhe aktualisht është në burg për shkak të aferës 5D. Po dhe Redi Molla e dinte se çfarë po bënte zoti Kolliçi apo? Kto duhet të pyetet Redi Molla, duhet të pyetet Erion Veliaj, duhet të pyetet, këto janë çështje drejtësisë. Unë çfarë kam thënë deri tani, i kam qëndruar me prova, me dokumenta, me fakte dhe me baza. Çdo akuzë që kam bërë, kam patur backup dokumenta dhe letra. Nuk kam dalë dhe të flas vetëm retorik apo deklarata publike. Dhe sot që ne flasim, jemi në një situatë groteske, qesharake, ku hiqet, sikur Erion Veliaj hiqet
sikur është ky kreu i SPAK-ut dhe jo Altin Dumani. Habi e madhe është se ku ka gjetur kurajon, guximin që t'i japi urdhra Altin Dumanit, t'i japi urdhra SPAK-ut në deklaratën e djeshme, në intervistën e djeshme, monologun e tij 30 minutësh, se si duhet të sillet SPAK-u ndaj tij dhe ka nxjerr detaje shumë banale. Të tipit që nuk do të presë unë vonesën me post, që është një procedurë standarde e SPAK-ut, në SPAK nuk mundet askush të shkojë fizikisht, vetë, personalisht, për depozituar ndonjë dokument, apo edhe qoftë kallëzim nuk e depoziton dot, duhet ta çosh me post. Ka ndjekur të njëjtën procedurë dhe për zotin Berisha? Unë them, për çdo njeri, nuk mund, në SPAK shkon vetëm po uthrite, po të thriti SPAK-un, nuk shkon dot në SPAK, ty është të trokasësh, të tapin derën sa erdha unë. Pra, këtë mashtrim që u bë dje, këtë propagandë të fliqur, këtë propagandë e cila është për herë boshe dhe është e njëjta, të cilën bëri Veljedje me një gjumë lefi urrëtie ndaj opozitës, ndaj protestuesve që i quajti kopë zoologjike etj etj dhe nuk është hera e parë që e bën. Sigurisht të gjitha këto i vijnë për shkak se po i bie maska. I ka rënë maska atij, i ka rënë maska bandës së shtabit të elektoral në 14 maj që ka patur dhe që janë në fakt 5D-ja, 5 drejtorët, por janë dhe drejtorët tjerë, dhe qytetarët e kanë kuptuar se çfarë ndodh brenda Bashkisë Tiranë. Ku vetëm tre çështje, unë i kam ripërmendur sot në një dalje publike nga Selia e Partisë Demokratike. Po, ju ndoqa pak më herë. Kam folur për inceneratorin e Tiranës. Është fakt që deri tani janë paguar 132 milion euro për një incinerator që nuk ekziston. Ky është fakt. Këto nuk e mohon dot asnjëri sot. Se janë të gjurmueshme. Kontrata janë të në thesar të shtetit, gjehen paratë, ne i kemi bërë publike, pagesat janë të kryera deri tani 132 milion euro. 60 milion euro janë marrë përmes një tarife që është pikur për depozitimin e dherave në lanfillin e Sharrës, e pa parashikuar në kontratën koncesionare për inceneratorin e Tiranës, dhe mbi të gjitha një tarifë që bie drejt për drejt në kurrizin e të gjithë qytetarëve shqiptar, gjithë qytetarëve të kryeqytetit që duan blenë një apartament, sepse të gjithë bizneset e ndërtimit që janë detyruar, kërcënuar, këtë e them me përgjegjësi të plot, shantazhuar nga strukturat e Bashkisë Tiranë dhe të policisë bashkiake për të depozituar dherat në lanfill me pagesë, me pagesë. Ja, dhe kjo qytetarët shërbyer, madje personalisht nëse duan të merremetojnë në ambientet e tyre. Çdo gjë. Dhe kjo ka shërbyer në fakt për të enkapsuluar, për të mbuluar plerat, që ishte një proces që do duhet ta bënte me paratë e veta inceneratorit Tiranës. Pra duhet kuptoni se vjedhja është e dyfisht. Pra ato që do duhet ta paguanin vet, ja kanë vënë tarifë gjob të gjithë biznesit të ndërtimit, dhe biznesi ndërtimit çfarë bën? E shkarkon të gjithë këtë gjob ke qytetarët dhe prandaj çmimet në Tiranë për 1 metër katror për një banesë janë stratosferike sot. Edhe janë për këtë. Jo prandaj, por edhe për këtë. Arsyeja kryesore është se Tirana është një lavatriçe pasrimit parave. Në Tiranë ka kompani që kanë 1000 euro kapital dhe ndërtojnë kulla 20 milion, 30 milion euro projekte, por kjo është një çështje tjetër, mbetemi ke thelbi. Dhe arsyeja e tretë dhe vjedhja e tretë flagrante janë 30 milion euro që janë faktuar deri tani, me të paktën 45 tendera që janë faktuar dhe nga SPAK-u, kanë dalë dhe përgjime, të cilat 5D-ja, kompania e 5 drejtorëve që ka qenë pa imagjinueshme edhe për mua, kur më ka ardhur informacioni në fushat, u bë sot në Mosgaboj jemi 28 prill, unë e kam bërë publike për herë të parë një vit e dy ditë më parë, në 26 prill kur kam qenë kandidat vitin e kaluar, pasi kam punuar rreth një muaj e gjysmë me këtë material, ishte e pabesueshme edhe për mua. Kur erdhëm fillimisht dhe më thanë që ekziston një kompani që quhet 5 drejtorët, që janë 5 drejtorët bashkisë, që marrin gjithë punët publike të Bashkisë Tiranë. Nuk e kam besuar. Do ta them troç, nuk e kam besuar. Këto informacione ju vinin nga tereni. Ju vinin nga tereni për shkak të fushatës elektorale. Pa paralel me ju ka pasur një hetim, jo them unë, ndoshta jo publik. E vetmja gjë që unë për hir të vërtetës, pa ekuivok dhe pa asnjë kompleks, duartrokas në këtë rast, pakun është fakti që në datë 26 prill të vitit kaluar, unë kam bërë denoncimin publik të skemës së 5D si funksiononte, tenderat, shifrat, lidhjet nepotike të Marie Glenn Qatos dhe kam bërë publike brenda 24 orësh dhe këtë nuk e mohoj dot. I takon ta them, Claudian Bravo, prokurori i SPAK-ut, në datë 27 prill ka regjistruar kryesisht këtë kallëzim. Pra, më pas, nisur nga indicjet që ju keni bërë publike. Edhe të regjistrosh një kallëzim kryesisht, do duhet një indicje, do duhet një deponim, do duhet jo, një ndaj ju pyeta nëse ka pasur një hetim paralel që për herë të parë që në media, në opinion publik, është folur për këtë çështje, është folur në datë 26 prill të vitit kaluar, kur unë, si kandidat zyrtar për Bashkinë e Tiranës, kam dalë dhe kam folur për këtë çështje me fakte konkrete. Në 27 prill është
iniciuar kryesisht kallëzimi dhe në 9 maj më pas un kam depozituar me firmën time me post, siç pëlqen Belia ta përmendi, se nuk lejohet fizikisht, nuk shkon dot ti vet te SPAK-u, me post kam depozituar në SPAK kallëzimin për 5 dhënë. Çfarë ka ndodhur 2 javë pas zgjedhjeve, pas 14 majit, i njëjti prokuror, zoti Brau, ka iniciuar, ka bashkuar të dy kallëzimet në një dhe ka iniciuar punën dhe ka filluar puna hetimore, e cila u konkluduar rreth 1 vit më pas në ditët që jemi sot. Pra, 5D-ja ka shërbyer për të kuptuar qytetarët sistemin që është instaluar sot në bashkinë e Tiranës, ku është e padigjuar në asnjë bashki të rajonit, jo kryeqyteti, po dhe qyteti, në asnjë bashki të Ballkanit apo të Evropës që punonësit, nënpunësit, drejtorët e një institucioni, e një bashkie, të kthehen në biznesmen dhe të fitojnë 100% tenderat publik që jep bashkia. Ky model, ky sistem që ka ngritur Erion Velia në bashkinë e Tiranës, është unik në Europë për nga vjedhja, është e padigjuar. E them me përgjegjësi të plotë, kemi kërkuar edhe në vende tjera për gjetur raste tjera të kallëzimeve, të çuarjes paradrejtësisë apo jo të kryebashkiakëve të tjerë, nuk ka ndodhur kurrë që të gjithë drejtorët kryesorë të një institucioni, në këtë rast tre drejtorët që janë sot në burg, Taulian Tusha, Mari Glenqato, Redi Molla, tre të tjerë që janë në gjendje, janë pezulluar nga detyra dhe janë me detyrim paraqitje, që janë Eglantina Zërjan, mos gaboj, Anton Punavia dhe Debora Keçi, por janë dhe drejtorë të tjerë që janë hetim në dijenin time, Ermal Kaplani, që unë kam denoncuar, i policisë bashkiake, Herjon Rapaj, Elton Kacidja e Merad, të gjithë ta që unë ju përmënda janë biznesmen. Janë biznesmen. Sot që flasim, nuk janë në punës, pra janë në punës, duhet ta kuptoj qytetari që na ndjek. Janë individ që shkojnë në bashki, punojnë 8 orë gjatë ditës, marrin një pagë 700-800 lekë, 700 euro, 800 euro, dhe ndërkohë disponojnë kompani me 10 milion euro kapitale dhe asete. Ku ka ndodhur kjo, në cilin vend të botës është dëgjuar kjo? Që nënpunësi publik shkon në punë, punon 8 orar për 700 euro, 8 orarshën e punës zyrtare dhe pastaj përdor të gjithë influencën që kanë në institucion, të gjithë lidhjet që ka, informacionin që ka, të gjithë kontaktet për të fuqizuar kompanitë personale, private të regjistruara ose në emrin e të afërmve, ose në emrin e miqve të ngushtë që janë faktuara tashmë dhe nga SPAK-u. Pra, ju po thoni që ata e dinin këtë gjë që është e kundërligjshme, e dinin që është çdo gjë e gjurmueshme që do të vini në këtë rrjet, por zoti Kolliçi, kjo është pyetje krejt normale që po ju bëj. A nuk është kjo një formë për të legjitimuar edhe atë që zoti Velia i tha që unë nuk mund të kontrolloj se çfarë bëjnë ata pas kurrizit tim? Pra, ishin të vetëdijshëm për çdo gjë që kanë bërë, për sa kohë që kishin një biznes që drejtonin paralel me punën që bënin në zyrën e oficin që ishte dhënë. Ndoshta nuk e ka ditur zoti Velia, ka marrë persona që punonin, ju vetë thatë, që punonin 8 orë në atë tavolinë. Ja u them me përgjegjësi plot që këta individ së bashku me Erion Velien dhe Arber Maznikun kishin ngritur dhe një grup komunikimi në WhatsApp, jo në WhatsApp, por një grup komunikimi të koduar nga Bashkia e Tiranës, të enkriptuar vetëm për komunikimet brendshme për këto punë dhe për zgjedhjet e 14 maj 2023-shit, ku aty figurojnë dhe mesazhet e Erion Velijet brenda. Dhe këtë e them me përgjegjësi plot, bazuar dhe në informacione publike, dhe në informacione të gazetarëve të terrenit që mbulojnë SPAK-un, dhe në informacione tjera informale. Erion Velia ka qenë truri dhe vjen të jetë truri i kësaj organizate, sepse duhet kuptoni diçka. Tu nuk po flasim për nëpunës publik që kanë fituar vendin e punës me konkurs. Tu po flasim për njerëzit më të afërt të kryetarit të bashkisë Veliaj dhe për drejtuesit kryesor të shtabit elektoral të Erion Veliaj në zgjedhjet e vitit kaluar. Arsyeja pse unë i di këta individ me emër, me mbiemër, me të gjithë aktivitetin e tyre kriminal që kanë kryer, ose i kanë patur në fushat. Taulian Tusha ka qenë shefi shtabit Erion Veliajt në fushat. Elton Kacidja ka drejtuar fushatën e njësi nr. 2. Mari Glenqato ka drejtuar fushatën e njësi nr. 4. Herion Rapaj ka drejtuar fushatën e njësi nr. 6. Arben Maloku ka drejtuar fushatën në fshatra dhe në zaler. Ka fituar me 73% Veliaj. Në një vënd që s'ka ikur njëherë, s'ka bërë një investim. Eglantina Zëre është kryetarja PS-s Laprak, ka drejtuar fushatën e njësi nr. 11 në Laprak. Të gjithë këta janë të deleguarit politik të Erion Veliajt në fushat në 14 majt. Dhe të gjithë këta kanë vjedhur bugjetin e shtetit dhe kanë përdohur ato para që kanë vjedhur në bugjet shtetit për të bler vota. Dhe këtë nuk e kam fshehur. Ajo që ka unë kam hasur në këtë fushat, që ka qene pa precedent, është aroganca me të cilën këta individ, këta titular, kanë patur qasjen ndaj çdo votuesi, ndaj çdo qyetari, ndaj çdo opozitari. Ku nuk e kam fshehur që janë këta që drejt
drejtojnë punët e pista, janë këta që kanë hotele në Dërmi, janë këta që kanë hotele në Durrës, janë këta që kanë hotele jashtë Shqipërisë që ne po i verifikojmë, kemi dhëna për Firencën, kemi dhëna për Monakon, për Monte Carlon dhe të dhëna tjera, dhe unë do t'i gjurmoj kudo qofshin këta individ, kudo t'i kenë asetet, janë këta individ të cilët kanë rrahur gjoksin përmes vjedhjes që bënin, nuk e kanë fshehur ndonjëherë. Dhe janë këta që kanë deklaruar rezultatin Tiranë, targetin që kishin dhe votat që do dilin. Janë këta që kur unë flisja për hapësirat e gjelbërta për transportin publik falas, kur flisja për nevoja që kishin qytetarët për më shumë parqe, për më shumë shkolla kopshe e çerdhe, oferta këtyre ishte 100, 200 apo 300 euro për votë. Dhe pikërisht unë e di nga fushata, kam investiguar për muaj me radh pas fushate këtë rast që ka qenë pa precedent, po e them edhe një herë, derisa tashmë është bërë publik dhe kanë kuptuar gjithë qytetarët se çfarë ka ndodhur në 14 maj. Po mbi gjitha nuk është 14 maj i rëndësishëm. I rëndësishëm është çfarë ndodh brenda Bashkisë Tiranë, ku punonjës që duhet na shërbejnë gjithve ne, që duhet shkojnë aty, që të garantojnë taksat tona, që taksat tona duhet i përkthejnë në shërbime, në shkolla, në kopshe, në çerdhe, në rrugë të gjitha, këta nën punës shkojnë aty dhe i vjedhin këto para, i vjedhin këto taksa. Është e paprecedent skema që un kam denoncuar në janar të vitit kaluar, e shtrimit të rrugëve në mënyrë fiktive. Me punonjësit e Bashkisë Tiranë, me asfaltin e Bashkisë Tiranë, me fabrikën që kanë në Krab, që kam denoncuar live, e kam çuar dhe në SPAK dhe në prokurori dhe kam kallëzuar Erion Rapajn, me mjetet e Bashkisë Tiranë dhe ndërkohë tenderonin fiktivisht punët publike, ndërkohë që rrugët ishin të shtruara, pra shtronin vetë rrugët, përdornin bashkinë si kompani private, punonjësit e bashkisë bënin të gjithë punën dhe këta më pas një muaj, pas dy muajsh tenderonin punët publike, fiktivisht shpallnin fitues, depozitonin parat, i lenin parat vetëm për të paguar detyrimet ndaj shtetit dhe të gjitha parat merreshin kesh për t'u hedhur në fushatë. Kjo skemë është e padigjuar për të ndonjëherë, nuk ka ndodhur në asnjë vend tjetër. Kuptoj. Ju thoni që dy thirrje nga SPAK-i kanë shkuar, por nuk ka korresponduar e para me shëndetin, e dyta me festën e Bajramit. Gjatë kësaj jave që nuk ka qenë këtu, keni indicje që i ka shkuar ndonjë thirrje radhës? Kam këtë nuk ta konfirmoj dot 100%, po kam indicje që ka qenë sërish i thritur edhe këtë javë. Dhe ndaj ka zgjedhur që mos jetë asnjë ditë në Shqipëri. Pra, për të ajo që zoti Velia nuk ka qenë në Shqipëri. Ajo që zoti Velia i thotë që do shkoj vetë në SPAK, është një tjetër qasje, është një gënjeshtër. Është e pamundur dhe një gënjeshtër se nuk mund të shkojë askush vetë në SPAK fizikisht, po e them edhe një herë. Do duhet të tra SPAK-u për të dhënë deponim apo për të dhënë sqarime qoftë si person djeni, qoftë si person akuz, unë nuk e di këtë statusin e tij aktual, por dhe unë kur kam depozituar kallëzimet, dhe unë kur kam depozituar dokumenta, asnjëherë nuk kam shkuar vetë, sepse nuk mundet të shkosh vetë, duhet i depozitosh me postë. Pra ai mashtrim që ai bën, që unë nuk do pres postën, por unë do shkoj vetë sepse do kem qasje proaktive, është i qartë si drita e diellit. Ajo çka mua më ka bërë për shkëpje. Pra nëse ne shohim zotin Veliaj në SPAK, duhet të kuptojmë që ai ka marrë ftesën për të qenë në SPAK edhe ka shkuar aty. Jo ftesë, ka marrë thirrjen, detyrimin për të shkuar në SPAK. Është e faktuar këtë javë, ai po negocion tashmë që ne flasim orarin, sepse mendon që nuk do të ketë media, aty do të ketë media, që të gjithë do të ketë aty, pa me radhë. Gazetarët janë të stacionuar. Aty do të kemi protest, ditën e martë ne do të vijojmë të kemi protest në radhës në orën 16:30 dhe gjerasin të ftoj gjithë qytetarët që na ndjekin në protest. Kjo nuk bëhet si një protest politike. Përse bëhet protesta? Edhe kjo, përsa ato që SPAK po bën punën e vet. E dëgjova dje një, jo SPAK nuk po bën punën e vet në këtë rast, absolutisht jo. Por a kemi të arrestuar, kemi hetime që vazhdojnë. Ju thoni që edhe për zotin Velia ka diçka. Është kreu kryetari bashkisë zero. Pa nuk i duhet kohë dhe atij për të shkuar në atë kreu. Kur gjeta un kohën edhe mundsinë edhe gjithë dokumentet. Po ndoshta po presin nga ju. Un tek pull me disa vullnetar me grupin e ekspertëve brenda Partisë Demokratike kur arrita un me burime të limituara, tërësisht limituara informacioni dhe aksesi, të gjeja gjithë këtë mal me dokumenta dhe me provat pa kontestuar, nuk i gjen dot SPAK-u, nuk i gjen dot agjentë të BKS, nuk i gjen dot prokurorë që janë investuar 10 milion euro nga partnerët ndërkombëtar për trajnimet e tyre, është e pamundur kjo. Megjithatë, unë për sa kohë kjo çështje është në tim, nuk dua ta paraqyjoj. Nga ana tjetër, nuk mund ta fshesh gënjimin që kam patur ditën e sotme dhe ditën e djeshme, për faktin që nuk ka ardhur asnjë reagim i vetëm, as nga SPAK-u, as nga zoti Dumani, sepse në intervistën e djeshme zoti Veliaj e ka cituar nominalisht zotin Dumani duke thënë që ka raportuar me të, ka folur me të, do të shkojë do të paraqitet vetë në SPAK, do të janë gjërat vogla, do vendoset orari edhe data edhe si do shkojë dhe modalitetet dhe kjo punë është e kryer. Nuk mundet të rionë Veliaj të dalë. Një që institucioni si përgjigjet se e ka bërë me zotin Meta diçka të tillë përgjigjen me njerëz. Nuk mundet kryetari i Bashkisë Tiranë të dalë, të rra gjoksin dhe të thotë që SPAK-u është në urdhrat e mia, vendosun se kur iki, si shkoi, kam unë qasje proaktive etj etj dhe SPAK-u të heshtë.
sepse hesha në këtë rast është pohim. Dhe ky pohim në gjykimin tim është këmban alarmi për çdo qytetar shqiptar që beson dhe i ka syt ke spaku, s'ka asnjë problem, shumë mirë bëjnë, dhe për partnerët ndërkombëtar që kanë investuar 10 milionë euro ke organet e ashtu quajtura të reja të drejtësisë. I kanë shëmbur vet Edi Rama 3 ditë më parë në të njëjtin televizion që paguhet nga lekë të inceneratorit. Ka dhënë deklarata dhe i ka dhënë direktiva spaku çfarë duhet bëjnë, në fakt kontradiktore me ato që thotë Veliaj. Edi Rama ka patur një qasje fare qartë kur është pyetur për korrupsionin në Bashkinë e Tiranës. Përgjigjja e tij ka qenë inkurajoj spakun të nxjerrë ujin e zi korrupsionit pa patur asnjë kompleks sa lart apo po shkon dhe sa majtas apo djathas shkon. Zoti Kolliçi, pse se bëni protestën tek spak? Po shkoni tek bashkia. Nuk ka lidhje protesta ke spaku, se sa ka lidhje protesta ke bashkia. Ju po kërkoni dorëheqje në zotin Bëlie. Janë mbledhur në bashki. Në Bashkinë e Tiranës sot qëndron ulur në kryet të karriges së qytetarit parë të Tiranës një hajdut bandit i cili ka vjedhur, është faktuar që ka vjedhur paratë e qytetarëve të Tiranës. Dhe këtë nuk e ka bërë spaku. Spaku po e mbulon këtë aferë deri tani. Nga ana tjetër, ne nuk të rishemi nga kauza jonë. Ne do të vijojmë protestën ditën e martë, do të jemi para Bashkisë Tiranë. Ka një mbledhje të Këshillit Bashkiak ditën e martë, në të cilën unë me zor presë në fakt që kryetari i bashkisë shkoi dhe të paraqitet para këshilltarëve të opozitës, të cilët, nuk e di këtë, të cilët ka 4 javë që u kyç derën. Ky është rasti pa dëgjuar. Çdo të premte që ne kemi shkuar para bashkisë, këshilltarët e opozitës kanë tentuar të futen në bashki për të marrë informacion për kërkesat e tyre me shkrim, për informacionet që kanë kërkuar, për sugjerimet dhe propozimet që kanë depozituar dhe dera në orar zyrtar pune, ditë e premte, ora 11, çdo ditë ka qenë e kyçur dhe e mbyllur me zinxhir. Kjo nuk është dëgjuar që të zgjedhurit vendor 10 prej tyre të shkojnë para bashkisë, të tentojnë të futen në bashki dhe të mos i hapet dera për 4 javë me radhë. Kështu që zhvillimet që do të kemi këtë javë do të tregojnë fakt edhe gjendjen reale të Bashkisë Tiranë me kryer Jon Velien që pa diskutim do të përballet me drejtësinë për këto vjetë që ka bërë. Nuk e lëmë në këtë çështje. Pyetja e fundit për ju. Po. Nuk ju deli nati për kreun e bashkisë? S'është çështje e natit fare. Jeni gati të hiqni dorë nga kandidimi sërish? S'kam deklaruar asnjë moment që do të kandidoj. Por e keni dëshirë? Kandiduar unë. Jo. Është lufta juaj personale, u investuat për qytetarët e kryeqytetit. Shiko, të ta them tekstualisht se çfarë po ndodh. Të gjitha këto unë që kam që këto unë kam thënë tashmë dhe që po i bëj publike, pjesën më të madhe i kam bërë publike edhe gjatë fushatës. Por duke qenë se gjatë fushatës kam qenë i përballur me një censurë totale mediatike, për shkak se nuk konsiderohesha unë kandidati zyrtar i opozitës, por konsiderohesha dikush tjetër që nxori të brendshme të opozitës, që nxori forcë të katërt logon dhe vulën e Partisë Demokratike, për shkak se unë hyra në një proces zgjedhor pa financa, pa media, pa vul, pa logo, pa emrin e kryetarit të partisë në fletën e votimit, pa numëruar se komisioner në mbi gjysmën e tavolinave të numërimit, unë sigurisht nuk kam patur mundësi që t'i bëj jehon aq sa duhet të gjitha këtyre informacioneve. Ndaj, unë ato premtime që kam dhënë vitin e kaluar si kandidat për transparencë, për financat publike, për transparencë për buxhetin e Bashkisë Tiranë, po vijoj t'i bëj si një betejë time si qytetar i Tiranës. Para se të jem ish deputet apo politikan apo kandidat etj., jam një djalë i këtij qyteti. Jam një qytetar i Tiranës, jetoj në këtë vend, kam vendosur të jetoj në këtë vend dhe për shkak se dua të jetoj në Tiranë, dua një qytet që administratori i buxhetit dhe i parave të këtij qyteti të mos vjedh paratë. Kaq e thjeshtë, kaq e qartë. Zoti Kolliçi, shumë faleminderit që ishit. Faleminderit ju.